Bashkia e Pogradecit ka nisur nga dita e djeshme dezinfektimin e të gjitha ambienteve publike në kuadër të masave për parandalimin e koronavirusit. Burime zyrtare pranë kësaj bashkie thonë se është kryer dezinfektimi të gjitha institucioneve publike, duke përfshirë institucionin e bashkisë, komisariatin e policisë, linjat e transportit publik, hapësirat publike, institucionet arsimore, tregu, trotuaret, zyrat që ofrojnë shërbim për qytetarët, si dhe kontenierët e mbeturinave. Ja shumë një kanë masa, shumë i zgjeruar, duke me udhëzime që kanë ardhur nga ministri i shëndetësisë dhe nga këshilli i ministrave. Aktualisht po merremi me institucionet shëndetësore, jemi tek konsultoria e fëmijëve, po vazhdojmë me maternitetin, poliklinikën ku kryen check-up-et, urgjencën e spitalit e cila është dezinfektuar dhe dhjetë poliklinikën e spitalit, institucionet fetare, xhamit dhe kishat, janë në plan, domethënë brenda ditës së sotme. Ndërkohë që një grup tjetër po vazhdon me dezinfektimin e doganës së qafthanës dhe tushemishtit, pikat e kalimit kufitar pra për në bashkinë e Pogradecit. Më pas do të kaloj tek shërbimi klientit, i kujdesit dhe klientit tek ose OSHS-i që e njohim ne, dhe në të gjithë institucionet e tjera publike, transporti i udhëtarëve, kemi kërkuar bashkëpunim me kompaninë private e cila kryen pastrimin dhe rrumbullimin e mbetjeve në qytetin e Pogradecit dhe kemi gjetur mirë kuptim dhe po kryhet dhe dezinfektimi i rrugëve dhe i ambientit publik në të njëjtën kohë. Gjithashtu vlen të theksohet që dhe një sër veprimtarisht biznesi do të mbyllet, cilat janë përcaktuar, siç janë bilardo, internet kafe, ato të lojrave të fëmijëve apo PlayStation e tjerë, por kërkojmë mirë kuptimin e banorëve dhe për dhe bizneset e vogla dhe për tregun e qytetit, pasi deri tash ka patur një rezistencë aty, por është një zonë e cila grumbullon dhe akumulon shumë njerëz dhe është rrezik i madh për gjithë banorët e Pogradecit, do të kërkojmë mirë kuptimin për ta mbyllur. Rëndësi është kushtuar edhe vendeve ku grumbullohen të moshuarit në Lulishte dhe Parqe, ndërkohë që një proces i tillë do të vijojë të kryhet vazhdimisht në të gjitha zonat ku zakonisht ka më tepër qytetar. Bashkia e Pogradecit i bën apel qytetarëve të zbatojnë udhëzimet e publikuara, si shmangja e kafeneve dhe grumbullimeve, të ruajnë distancën 1.5 metër nga punonjësit dhe nga njëri tjetri, dhe më kryesoria të mbajnë higjienën personale.